Acho que një ditë e madhe për qytetin tonë, për vendin tonë, për gjithë shqiptarët. Do të ky muaj qershori e 21 vite të shlirimit të vendit tonë, të popullit tonë, të shumë vuajtur, mund të them një shekull, do të brezat të tërë kanë shkuar që ta gëzojmë në sot këtë ditë. Për fat të keq, ende nuk është dita të cilin edhe për kanë për çfarë kanë ra. Të gjithë këta dëshmorë, sepse këta dëshmorë nuk kanë ra që ky vend vetëm të jetë i lirë nga okupatori, por që ky vend të ketë mirëqeni për së cilin qytetar që jeton këtë vend, ta doj këtë vend, ta dëshiroj këtë vend që të jetojnë atë, jo të mendoj të ikë nga ky vend. Nga lëvizjet që i bëm të secili varr, më kujtua 21 vite më parë, kur kemi ardhur dot nga Gjermania me miqën Rifatin, Moratin dhe Lulzimin, Jonin Ademit, dot që kemi ardhur 10 ditë pas 18 qershorit. Dot nga atje dhe më kujtua si kemi ardhur nga qyteti Kom me të gjithë ata qytetarë, gjithë ata ushtarë, dhe këtu ka qenë këtë ndryshe dhe emocionet janë shumë të përzira, është krenari.